Qytetarët e blokut Shushica do të jenë të parët banorë që do të pajisen me kartën e parkimit në kryeqytet. Bashkia e Tiranës ka bërë me dije se ka nisur shpërndarja e kartave të parkimit për banorët e rezident në këtë zonë. Nga projekti pilot përfitojnë qytetarët e rezident në të gjithë blokun Shushica, i cili kufizohet nga rrugët Sulejman Delvina, Gjik Kuçali, Grigor Heba dhe Medar Shtylla. Nëpërmjet pajisjes me kartën e rezidentit, qytetarët do të përfitojnë parkim pa pagesë të automjetit në të gjithë hapësirën publike, të destinuar për parkim në këtë blok si dhe në rrugët me vizim të bardhë, ku përfshihen komuna e Parisit, Gjin Bue Shpata dhe Emin Duraku. Karta e rezidentit është përndarë për këtë projekt pilot është fanas vetëm për këtë fazë dhe ka afat deri në datën 31/12/2016. Pas projektit pilot në blokun Shushica shpërndarja e kartës së rezidentit do të shtrihet edhe në zona të tjera të qytetit të Tiranës dhe do të ofrohen për afatin kohor 12 mujor. Kjo pull identifikuese është e personalizuar dhe do të duhet të vendoset brenda xhamit në pjesën e përparme të automjetit, ku të jetë lehtësisht e dukshme, ku shënohet targa e automjetit, afati i vlefshmërisë, numri serial si dhe numri zonës. Përmes zbatimit të këtij projekti pritet të zgjidhet një nga problematikat kryesore në qytetin e Tiranës, siç është parkimi i automjeteve. Projekti i rezidentit e ndan qytetin e Tiranës në 4 zona administrimi të parkimit.